Shëndetjën së të dashur, së së bashku në lëndën pëndore, do të shvillojmë njësi mësimore mishi dhe përpunimit ti. Këtë njësi mësimore mund të gjeni në librin Pëndore 5, faqe 70-73. Mishi dhe përpunimi i ti Mishën e sigurojmë nga kafshët, shpezët dhe peshqet, përmban proteina, indyrna, minerale e vitamina dhe shumë jushqyshën për njerion. Mishën e mund të marri nga gjethet, nga vija, delet, deri, pula dhe gjeli, pata. Kemi shumë lojë të mishit. Ato nda në dy grupe kryesore. Kemi mishin e koqë dhe mishin e bardhë, si që përshinit të paracitur edhe në fatat. Mishi kuqë prodhot prej kashëve si gjithët, delet, dhitë, derat, kurse mishi bard prodhot prej i shpezeve, pulat, patat dhe prej shumë qalesave të detit si qenë peshqit, guacat, kalamari, gaforët, e të tjera. Për ushqim të shëndosh, do të ngërën më shpesh mish të bardhë e më ralë mish të kuqë përdorimi i te për të mishit për ushqem nuk është i mirë. Këtu e kemi fjallat për mishin e koqë. Pse du të, të konsumojmë më pak mish të koqë dhe më shumë mish të barë? Mish i koqë në zënë së dashur ka më shumë ndyrë dhe tretet më nga dalë, kurse mish i barë ka më pak ndyrë dhe tretet në organizëm më shpetë dhe është më i letë. Në kote e fundit në Kosovë ka filluar të kultivote dhe trofta që është peshk i uera të ambla. Peshku dhe frutat e detit importon në tregu në Kosovës nga Shqipëria dhe Malizi. Në fotot e paracitura në ekran i shohem në disa lojë të peshkut dhe këtë rast kemi marë troftën. Edhe në Kosovë, kove të fundit ka filluar me të madhe kultivimi i peshkut trofta pra që është peshk i uera të ambla. Por një pjesë të madhe të mishit të peshkut ne e importojmë nga Shqipëria dhe Mali i Zi. Mishë është i shishëm dhe me i shqyshëm kur është i freskët. Mirë po, me gjithat edhe mishë i konzervuar i ru në mas të madhe këto veti të mira. Para jush në ekran një të paracitura dy foto ku në njërën pristyre, tyre shihet mishi i konservuar dhe në njërën mishi i freskët. Një edhim të gjithë se mishi i freskët është më mirë të konsumohet, por në rastet të caktuara edhe mishi konzervuar nuk i humë shumë vlerat e ti. As një loj mishi nuk mund të qëndroj më gjatë se disa ditë në gjendje të freskët, Peshqit janë veçanarishë të ndjeshëm dhe nuk mund të qëndroj më shumë se një ditë në frigoriferë. Kjo nga të regonë se mishin duhet të konsumuar sa tjeti freskët, sepse qëndrimi i gjatë në frigorifer nuk është i mirë dhe mund të vijë diri të prishja e mishit, e si do mos të mishit të peshkot i cilje nuk mund të qëndroj asesi më shumë se një ditë në frigorifer. Përpunimi industrijat i mishit të bët në thërtore Qka kuptoni me fjallën thërtore? Qka këndequajmë thërtore? Dërtor është vendi ku bët thirja bagetive të cilën për pasit e pregadit e të pregaditet mishi i cilin zirët nga kafshtë të ndryshme, atëherë bët i gatshëm për të dërguar në pikat e shqytjes. Në këto dy foto janë të paracitura një thërtore, ku shqion punëtor të cilët janë duke e bërë prerjen e mishit dhe pastaj a i dërgot në pikat e shqytjes. Konservimi mishit të ngrirë, mishi mund të qëndroj një komë të gjatë nëse vëtë ngrirja e ti dhe ruajtja në frigorifer për ngrirje të thejën. Edhe transporti ti vëtë me kamion me frigorifer. Pas shkrirjes, mishi du të përdorët me njëherë dhe nuk liot ngrirje e sëresh me ti sepse do të prishet. Pra nga kjo kuptuam se mishi i cili e shkrit njëherë nuk gudzojmë asese ta fusim prapë në ngrirje dhe të ruajmë për një ko më të gjatë, por duhet të konsumuar në atë ko kura e shti shkrit dhe mos të përdoret mësë si jo shqemë. Terjet dhe tymosja e mishit Proshutat e lojve të ndryshme përgaditin me terjen dhe me tymosjen e mishit. Kjo është një mënyrë e mirë e konservimit të mishit. Me të mosje, më një anohën bakterit e ndryshme dhe mishit të erur ka shjetë të mirë. Mishit të këtilë zakonisht i shtot një sasje kripës që shërben për konservim. Terja, të mosja dhe kryposja për dorën dhe për konservimin e lojëv të ndryshme të peshkot. Produktet e mishit të erur janë shumë të shishme. Produktet e mishit të bluar Mishi bluar i përzir me qep, hudhra, speca, me lmesat të ndryshme dhe i kryposur, përdorët për produktin e suqukut dhe shumë lojëve të salamet, në vishleve, pashtetave e të tjera. Pra nga kjo shumë, zëzët e dashur se si mishi përdorët në shumë mënyra. Përdorët si mishi freskët, si mishi të mosur dhe si mishi bluar, ku me mishin e bluar ne mund të bëjmë shumë lojët të gjellërave apo të përdorim, për sugjok, për salam, vishle, pashteta e të tjera. Paketimi produkteve të mishit Produktet e mishit sot bënë në mënyrë industriale në fabrika për përpunimin e mishit. Varësisht nga loj mishit edhe mënyra e konservimet të ti, produktet e mishit paketone e në plastike në konzerva dhe me paketimet të tjera si pas standarteve evropiane për produktet e tila. Si që po e shine edhe në foto, janë produktet e mishit të paketuara në jenë plastike, si dhe në të gjitha këto është kruan edhe a fati i përdorimit. Në zësë të dashur, për të dy shtëpje, shkruan e disa produkte nga mishi i lopës, mishi i pulës dhe mishi i peshkot. Në zënës të dashur, kjo ishte e gjitha saj përket njësismë simore mishë dhe përpunime i ti. Ju faliminderit për vëmendit dhe miru pafshim në orën e radhës.